Si tregon vet, s'ka nevoj me përgjuk. Exact, dhe e dyta mbeso që duke ornë për fundim absolut që ky popull, që mon veç aki pare dhe dashnore. E asja nina e konë burg, a ta kanë vro familjen, a ke bo diçka për këtë vend, a ke bo diçka për fëmit këti vendi, dhe me thonë, një popull që nuk të shmonë bos të vlerav që i ki, po veç so ki pare, qëfar ki ripovozit, a ki na i dashnore, se këto a morë, mi thonë, dikuj s'kam dashnore, a u këtën, atër i morën për fundim që... Po këtë e me pyt. A ke një dashnore? Resullit i kom thonë, po, ty po të thamë jo. A koa? Eta, pytja për ty, e njejta. Se me ndonë se vuaj njerëzit e drejt? Sepse vuaj nga padrejtësit. Dhe më thënë duke u rrethuar nga padrejtësit dhe e kanë si vuajtje personale, e kanë si sfit personale. Gjëtë gjithë kohës duke u munduar ta qënë gjënë në të drejtë dhe duke u përbalur gjëtë gjithë kohës me gjithë padrejtësit e mundshme, sulmet e mundshme, prapaskenat e mundshme, gjitha. Ajo pasaj kalon edhe në vuajtje personale në ratë parë, pasaj psikologjike gjitha më ratë dhe vetëm vjenë sa rëndohet. Êshtë, sidomos në Balkan, dhe duat a përshqit gjithë Balkanin qëllimisht, jo vetëm shqiptarët, është shumë e vështirë t'i është njëri drejtë. Sepse gjithë kohës ke thika në basë shpine, ke stërkëmca, ke gjithë shka për t'a prishur dhe jo për t'a reguluar një gjë. Ne, shqiptarët, nuk jemi mësuar të bëjmë për shëmbull punë në ekip. Ne nuk e shohim do të punën në ekip si vlerë të shtuar për të quar gjëmë për para. Po neve jemi individual, duham vetëm ne të dalim. Dhe kjo individualiteti jonë kalon deri në agresivitet edhe pasaj kalon edhe në padrejtësit e tjera. Nuk është ego në kuptimin konstruktiv të fjales, për është ego në kuptimin gjelozi i natë, smirë, ndaj tjetërit. Dhe më dhënë, shqiptarë gjithë shka ta falë, këthemi ne, po vetëm suksesin jo. Dhe kjo, të plasë. Disha me thodhë i diçka, më varët shumë prej neve, si thmi, sa jemi gatu, e sa jemi rrit, e sa jemi ndërtu me dashurit të prindrëve. Unë në Kosovë e këmë vrejt diçka si të thot njeri, jena 5 vlozën e përpjetu një ru në aty në njerëzve, sepse di që nona i ka rrej Tolus për një kaqik pulës, baba i ka rrej Besht Shati. Une, mas pari që Zotim donë, ati kofshim falë, ashtë një vullë e madhe, një vërtetimi madhe se Zotim i ka falë 4 vajza. Dhe më thonë, ne kemi ardhë prej nonave tona, njeri u ma i shajtë në këtë botë janë femrat. Dhe baba im ka qenë djallë hastreti. Unë jam djallë hastreti dhe më tregoj ke nona që kërë më ka që prej o brinës të dojtë në Laushe, kemi posë në Likovës në familje, kanë qenë në Ramë, shumë të ndershëm. Edhe kështë pas nolë ajo gruja kur se arroj feti jamnin, e kështë pas nolë i thëtoj hajri poshë zote, a e nolë bre njëherë, a mu i mi dhonë cicë djolli tanë, së dhe na i në gëzu për ta, u tanë. Edhe... Për që ata flet kështu kë? Do me thonë, imaginoje, dhe unë e di me i dosh njerëzit, se jom rrit me dashurit gjyshes, me dashurit tezeve, kur jom shku të tezet, për shambull, ma shumë ka ndosht mu, se fëmite veta, dhe krejt kjo mje,